Qysh e kalojnë kunatat mes vete? Normal, jo se kejt tash po knaqem valla në me kunata mi Cilin vend? Nga çto të gatit. Ma mirë po folsh është. Ah, ma kajshëm, a? Me mëset. Po, hala me mëset, a? Një kushëri jemi edhe ky kushërini jem, nusja vet e ka e keni e kanë diçka. Valla më ka pëlqy që është punëtor edhe i sjellshëm, shumë. Ty me vjerri a pa vjerri? Me vjerri me jetua? Oj tybe, për mu njejtë është, i du valla. Ke se pënte me jo, ama i du njejtë, se kë e këta kanë rrit djalin e vet. Unë ko ja kom nisë e rej me punu, ama sepse s'deshta mu kanë i ftjor që i babës tem. Për momentin kejt i kom bo vet me ke me banes me kejt, gati janë, tash vesh burrin do të me morr. Ama kur vjen tani ai punon. Hej, kunata jo, a? Qysh e kalojnë kunatat mes vete? Mirë, valla, kënaqshme. Po. Po valla. A janë pralla shtu rastet si që e kalojnë kunatat mirë? Normal, jo se kejt tash po knaqem valla në me kunata mi kuptohen shumë mirë. Të ka prish në herë. A cila është e madhe, a cila e vogla? Nusja vlla. Ja. Ah, ta më puna m'ja prish. E, The që jeton jashtë. Po, Në cilin vend? nga çto të gatit. Qysh është jeta atje? Se dajm, tybe... Mirë, punë shpe hesapi. Punë shpe? Po valla. Çka punon e? Jam të punu të një. Ata gjamant e din të shtaja Berata. Sa është e vështirë për ty? A kontabilist? Po. Sa është e vështirë për ty? Apo e lehtë? Në varet çfarë firme pe baj qatë punë, qatë moment, se ka lloj lloj rasti. Ke lind atje? Po. Aha, se pe vrej që pe vrej pak shqipën. Mësoje më i kunatën. Ma mirë po folsh është. Ah, ma kajshëm, a? Kejt po më thojnë E, ame E, aty çfarë kunate paska? Po, valla. E, ta ka marrë vëllën jashtë, a? Ma mor. A ja jep e leti? Po. A shkon shpesh, apo a pe merr kunatën atje? Aty be. Ma shumë të po vjen. Unë ma shumë të i tash, ama na jena që një 10 muj. Kunata. Okej. Ta shkon vllavi atje. A ma mirë këtu, a atje? Ke pyetja që e bojnë krejt. Ty be njejt, ama me Kosovë s'ka. Me Kosovë s'ka. Menja mu kthy në vendin tonë. Valla shpesh po më shkon menja, po se di, apet jam mësu atje. E që shumë njoftuhe me vllane? Me mëset. Po. Hala me mëset, a? Shikon si te? Një kushëri jemi edhe ky kushërini jem, nusja vet e ka e keni e kanë diçka. Qashtu. Edhe janë njoftu për shumë pak kohë, për 2 orë. Për 2 orë. Kanë vendos për 2 orë të. E qysh e vendos që atë pëlqej? Qysh për 2 orë? O do të më nis nesrit për Gjermani tani se dita shpejt e shpejt tani thash hajt. Njoftona e tani qashtu, met. Çka ka pëlqy të ai që te ke desh ta më ngëthon që kjo është për mu? Çka ka pas ai mashkull? Ai kësaj. Valla më ka pëlqy që është punëtor, edhe i sjellshëm, shumë. Po, A ka punë dhuratë deri sa ajo? Shumë. Shumë valla. Po, dhe kunata. Kuna mas e kja, e kja valla. Çka këqyr të një dolat ka interesu, a je materialiste, po flasim, se në kohë sotit femnat, ti e din mos e kë Po, këto. këto e di. Hajde që po ta bëj ty pyetjen, qysh i sheh femna në kohë sotit? Se di, valla. E, mendoj Ma që shumë për interes. pare, për interes, se sa për dashni. Po menoj. Ti si i sheh? Në varet. Në varet çfarë njeri je, çfarë familje. Tani qysh e kish, atë qysh jesh me njerëz çashtu vje e vet. A mendon që femnat, a mendon që femnat ditë sotit për materialiste, për këqyrin a ka para, a ka kart mirë? Ka shumica që këshyrin, ama shumica edhe jo. Po, Thojnë e flas. bojnë vet. Bojna bojna vet, Po. ti i bën krejt vet. Unë i kom bë deri tash krejt vet. Sa vjeçare ke fillu me punu? Unë me 13 janisa, tani qështu ka pak ka pak, tani me 18 hina edhe kumet në punë. Cila është gjëja më e bukur një që të ka ndodhur? Qysh? Gjëja më e bukur, momenti më i bukur një që të ka ndodhur. Cili është momenti më i bukur? A po kupton? Po, të kuptoj, po s'ka. Kejt momentet janë të mira. Kejt mira. E një gabim që e ke bo? E s'ja fol vetes, a ki gabim? E, jo se do të mi pranu. Do të pranu. Po valla. E do të mi mësu për tjetrën herë. Mos me gabu mo. Mos me gabu mo. E, tash ta bëj një pyetje në ty, me vjerri a pa vjerri? Me vjeri me jetua? Oj tybe, për mu njejtë është, i du valla. A jeton me ta? Për në Kosovë janë, ama kur të vjen, kur të vjen jashtë tani derën që e kanë, kur dush në të vinë. A më është po si prindët tu? Po. Ke se prindët me jo, ama i dus njejta, se kë e këta kanë rrit djalin e vet, se prindët me mu. Jo, ma e vjerë që të ka, është vjerra ullë që atë, që për këshirë për se. Qaj që kja është. Përshëndete vjerrën. Qysh me thonë? Përshëndete, thuj çka dush vjerrë, shpreja dashni prej Po që atë është? E kja, din se du, se knaqna me knaq, na knaqëm valla. Po, nuse tjera të ka veç ty. Për momentin me shmu valla. Se ka ka mirë. S'pes e ka venin të ngërkësh mo. Jo, ka një. Jo, s'besoj që e zënë. Venin e kësaj kërkoj. A ke mendu më, më kthy me jetu përfundimisht, që të me vjerri? Po. Besoj që në pleqni. Po valla. Aj, ty me me 50. Taman është. E Çka mendon, a duhet me punu, me punu femnat vetë, a më mojt në krah të burrit? Ehm, bes. Ja pas këni sëri me punu. Unë ko ja kom nisë e me punu, ama sepse s'deshta më ka një ftjarë që i babës tem. Deshta ketë senet mi ba vet edhe për që një punova. Tani, tash për momentin kejt i kom ba vet me ke me banes me kejt, gati janë. Tani, tash vesh burrin do të me morë, ama këtë vjen tani aj, tani aj punon. Janë janë ati, të rëndësizoj. I shkurt- I shkurtoj val- valla urt. I shkurtoj orta, e, mesme. Ja gjumë burrit krejt. Jo për momentin kejt i ka valla. Kejt të atë mirat. Me rëndësi vesh me kalu mirë. Xhelozon se tash te atje, ai këto, apo xhelozon? Jo më sa që shtë njeri. Si e xheloze? S'jam xheloze. S'kam qef me nal, as nuk um nal. I besoj. A kjo më beson. Ç'është? Sotit pak interesi po këqyret shumë ama. Jo, maj ne do, ne del, ne të knaqet me shokët që vet, s'mo du me nal, Shoqe? në me, me shokët e vet në del, ne të knaqet. E me shoqe, e me, Të dash në Gjermani mos i she. e me shoqe? Me shoqe? Aj, kësa është njeri që i këshy, valla. Nuk është, vetë e vetë. Jo. Qa? E shkollës ko pas, grujen e atë. E ti çka mendon e, për femnat që mohon krah të burrit ose Se di valla. s- a do të me punu vet? Unë menoj që ma mirë me punu vet, me kry shkollë e qështu. Kjo e ke gjithë na i kanë. Jo, jo, jo me ri. Hala. Pritet të marrin këta atje, ta gjejnë i kanë. E çka e falenderoj shumë që gjatë të komendo me neve. E kale bukur në pushime, e me kunatë me vjehër. Inshallah, faleminderit. Kalofsh mirë. Qysh e kalojnë kunatat mes vete? Normal, jo se kejt tash po knaqen, valla, në me kunata mi Cilin vend? nga çto të gatit. Ma mirë po fol qështu. Ah, pa kaj shumë, a? Kejt po më thojnë e... Me mëset. Po, kalo me mëseta. Em, një kushëri jemi edhe ky kushërini jem, nusja vet e ka e keni e kanë diçka. Valla më ka pëlqyer që është punëtor, edhe i sjellshëm, shumë. Ty me vjerri a pa vjerri? Me vjeri me jetua? Oj tybe për mu njëjtë është, i du valla. Ke se pënte me jo, ama i du njëjta, se kë e këta kanë rrit djalin e vet. Unë ko ja kom nisë e me punu, ama sepse s'deshta më ka një ftjarë që i babës tem. Për momentin kejt i kom ba vet me ke me banes me kejt, gati janë. Tash vesh burrin do të me morë, ama këtë vjen tani aj, tani aj punon. Hej, kunata jo, a? Mm, qysh e kalojnë kunatat mes vete? Mirë valla, Mirë, valla. kënaqshme. Po, po valla. A janë pralla shtu rastet si e që e kalojnë kunatat mirë? Normal, jo se kejt tash po knaqen valla, në me kunata mi kuptohen shumë mirë. Ka prish në herë, a cila është e madhe, a cila e vogla? Nata, e,